mëngjesi, mirë mëngjesi, mirë mëngjesi, mirë mëngjesi, dashur të shikues të klanit, dëgjues të radios janë 92.9 në FM. Ju përshëndesim të gjithëve në këtë mëngjes i cili ka gdhier, le të themi pak a shumë një lloj si dje, me ca re të tretura ose të shpërndara diku në qiell, edhe me temperaturë që parashikohet jetë pak a shumë sa ditë e djeshme. Jo vetëm sot, por edhe nesër parashikohet jetë një mund të tillë, pra kryesisht me re të paradijshme edhe me diell. Dashur miq, ne sot jemi njëjtë, data është 17 tetor 2024, eksakte ora është 7 pa pak sekonda, edhe si çdo mëngjes edhe mos harroni dhe nxitoni dashur miq një orë më parë. Por të prenotuar numrin tuaj në 069 20 41 003. Por çfarë do flasim ditën sot? Është një temë, është një pyetje në fakt, e cila e ka, do të thënë, përgjigjen, një prej përgjigjeve ka në xhep, është sigurt që po. Por po ta mendoni, por ta argumentoni, jeni të mirë se ardhur në këtë program. Pyetja është për të mbajtur të veçlit për pak kohë ose le të themi deri në orën filan. Për ditë, më mirë të gjyshja, apo dadoja? Kujdes, e di që të thonë, nuk ka si gjyshë, si dashuria, si kujdes që ta tregojnë. Por, cila është më e mira? Por të veçlit, pra të gjyshja, apo të dadot, profesioniste, pse jo? Jep një opinionin dhe mendimin tuaj duke prenotuar pikërisht këtu në 069 20 41 003, ndërkohë që një qytet gdhiet dhe një tjetër ngryset. Flasim për shembull për New Yorkun. Ne jemi në Tiranë dhe New York. Si gdhiemi, si ngrysemi? Okej, okay, telefonata e mëngjesit. Mirë mëngjes, telefonata. Edhe një tjetër telefonata e mëngjesit. Mirë mëngjes, Aldo. Kush jeni nga Vlisni? Jam nga Rodoka, Lexhevria, e ndjek gjithmonë emisionin tonë, jam shumë e kënaqër. Nga po merrte dhe njerë? Unë po marrë nga Rodoka, Lexhevria, rrethi Pogradec. Unë nga Pogradec i... Po, jam një nënë e 64 vjetë dhe... Po e rej qënke? E rej qënke. E rej, po jam 9 herë gjyshe. 64 vjetë, 9 herë gjyshe? Po, kam 4 djemë. 4 nuse. Ua, po ti vetë. Kam nipur dhe mbesa. Po ti vetë kur e martumi? O, jam martuar 16 vjeqë, unë atëra ashtu ishin ligjet. Atëre s'kanë qenë ligjet, kanë qenë dëshira e prindërve, për ligjet jo. E, po, atër po të ishte prindri kështu, do bëzë kështu, ishte diskutim, do mirë një, po unë në të me lumë tërë me burri që kam pasë. Ka rënë mirë, s'ka rënë mirë, do më të në bëja. Po, flori e kam pasër. Ne e hanjim, pinjim ato që kishim dhe kurrë nuk qashim. E qartë. E bëjmë këtë punë, e bëjmë. Pra do të thënë ti. Se bëjmë, se bëjmë, asgjë. Shkojmë, punojmë. Bëjmë, mirë ke. Pra ti. Jemi në shtëpi, ne për shembull punojmë atje, kur vinim të drejtë, njëri lan te inë, njëri bën të zjarri, njëri këtë. E hanim, pinim me vrapat në punë. Burrin korçar. E qartë, burrin korçar. E ke pas? Jo, jam në fshati, me i fshatë të Pogradecit, në Rrotasan. Aty, si Korça, si Pogradecit, aty janë dojë. Po, afër janë. Po, janë shumë e lumë, për freskë, me zdo gjë është e mirë, me la. E është bio, zdo shimë. Bio s'ka gjanë, po organike, le të po të nove ke, ku të që ti ishë. Po të nove s'ka. Jam shumë i qartë. Por të sta për emisionin që... Aha. Për temën është thoj, po. Për temën, se ka dhe me parë që 4 klasë kam dhe nuk ditë të shpresë. Po, për mendimin tim, nipri dhe mbesat janë më mirë të rrinë me gjyshrit. Më mirë me gjyshrit, thua? Më mirë me gjyshrit, përse dhe më sërinë që ka gjyshi ose gjysha për niprit e mbesit, nuk e ka dadua prit, për shemë, sa të mirisht i ditën, marri rogën tiki. E qarë, po të vetëm se fëmija ti lë për dhëpëshuri, apo lërë ti edukoj dhe ti mbajnë në kontrol? Duhet ti mbajnë në kontrol, dhe ajo, kur i merë për sifra, gjyshi ose gjyshi, duhet ti ketë gjithmonë në kontrol, fëmijt. Duhet ti ketë gjithmonë në kontrol? Po, gjithmonë në kontrol. Pra, më mirë gjyshi, të bëjnë qëtë me dhjetë janë adolescentë. Me mi gjyshi dhe gjyshi apo dado është pytja? Gjyshi... Këtë mendim kam, ka që shkoll kam, 4 klasë. E kuptova, motor të frendrojë shumë për telefonatën.
Faleminderit dhe ju, jemi shumë të knaqër. Rafsh. Telebrata një gjësi. Aha, tanina. Aha, ba, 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 ba. E mirë, s'ka gjë, presim. Të tira telebrata presim nga shumë iqë në 069-22-21-003 pikërisht këtu në Klan dhe një gosisht në Radio Kombëtare Radio Klan në frekuencën 92.9 në FM, ndërkohë që ora fikse është 7.6 minuta. Miq, kudo që ndodheni, vijoni, vijoni, vijoni për të prenotuar 069-20-21-003. Me telefonatën në mirëmëngjes. Halo. Mirëmëngjes, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Ku shini nga Prishti? U Klaus nga Elbasani. Po, Samir, ku shini ju? Jam Selman Duka. Selman? Urdhëra. Urdhëra i dashur. Jo se majnë, unë i shofë sa njerës që ndahen nga prindit, e pas se janë dhe një, një në shpi, një djallë ose një vajzë, i kënë dhete. E kanë gabim, e kanë gabim, për mua e kanë gabim. Jo, pyetja është tjetër, do të thënë, për arsye të ndryshme, më mirë me dadon fëmijët, apo me gjyshit? Po, tani, jo, më e kujdesshme, është nana, është gjyshja. Kurse gjyshi është ma ekonomik, përpiqet. Është ndryshe, të duan, nuk e di, unë i kam lartë të mjët. Po cila është më e mira nëse ke mundësi, me dadon apo me gjyshin? Me, edhe me gjyshin të një, po di, unë jam gjysh vetë disa herë dhe më përqej fëmijët e fëmijëve të shumë. Po e qartë, jo, po cila është më e mira për fëmijët, dakord? Për fëmijët është më mirë të jenë me gjyshin ose me gjyshin. Më mirë se me dadon, thotë, ja? Për që dadon, më fjallë. Po pëse qërë dadon, pëse e thua qërë dadon? Për pëse dhimja e prindit është ndryshë. Nëjës, oke, ti e di. Fërë ndërojë shumë për telefonata. Në telefonata ti e dhërë mirë mëngjesi? Mirë mëngjes, telefonata. Cire e fundit, telefonata mirë mëngjesi? Mirë mëngjes. Po, ku shini nga Prishtinë? Unë jam një gjyse nga të rriku. O gjyse, 3 herë të kam thjerë, 4 herë bilë të kam thjerë. Dhe me zikën, ja, këtë televizorin hapur ti. Mi gjyse, qao. Jemi në Vlorë, sigurë. Mirëmëngjesi, adat nga Vlora, me i kote vrejt. Po një kohë e vrejt dursot në Vlorë, nuk e dish pesoj mund të regulohet gjatë në limitë orëve. Avash. Po, e përgjithshme janë mirë përveç disa problematikat të vogla të cilat neve standarde në standarde. Por, ditën e ndjeshme më ka takuar një zotri, Aldo, rreth 65 vjeç, po ka një kërkesë të vogël zotria, ku para disa vitesh ka humbur pashorten e tij dhe kërkon të rimartohet sërish, do të gjejë një zonjë tjetër. Por përveç saj, për zonjën ka një kusht të vogël, domethënë. Besoj që për të për zotrin është i papërfillshëm, ndërsa për zonjën varet, domethënë. Zotria jeton me maman e tij, domethënë që është gati 90 vjeçë. Dhe i normale i shërben ai dhe mendon që nëse do e ketë problem zonja, nëse do njohë apo jo, do ta ketë probleme se ai jeton pra, me maman e tij akoma. Ky se marka për vete, marka edhe për djemën. Po tani, për të dyja bashkë, për të dyja bashkë, më të dy në një, si thënë, ofertë. Në base që një person, ndoshta. Në base do gjenjë, në një. Por, ndoshta një zotri tjetër rreth 50-ave, edhe ky zotria ka qenë bashkë me bashkëshorten e ti në një supermarket, por e bukra është të se ka pasik me nxitim, do më thënë duke ja për të ditur dhe bashkëshortës ti, që i marim gjyra shpete shpete edhe largohemi se unë kam punë. Mi po zonja aty ka gjetur një dy gjitonet e saj, si i thonë, dhe është dashur gati një orë për ta nxjerrë nga supermarketi, sa mbaroi mohabeti. Pa sa ka dalë nga supermarketi, zonja domethënë nuk e di se çka ka pasur pasaj. Domethënë nuk është ndier mirë, por zotria domethënë nuk e ka lënë të qetë, duke e ofenduar. Me pak fjalë janë zënë aty në supermarket. Derisa domethënë kanë shkuar në shtëpi. Domethënë imagjinoa të rish një orë duke pritur dikë, është diçka që iku. Ndërsa një djalë kërkon që të sapo është fejuar, po kërkon që të largohet me të fejuarën e tij, domethënë drejt Anglisë. Mirë, po janë prindrit e vajzës, të cilët nuk duan që ata të
ose vajza të shkoj me atë, për arsye se nga që sa po janë fejuar edhe mendojnë se të tjerët mund të flasin keq, domethënë për të. Janë disa rregulla, domethënë janë disa rregulla jo, po janë disa gjëra të cilët njerëzit e kanë zakon për të folur si ta. Mirë po, domethënë çifti është në një cikle, domethënë se edhe prindit e vajzës i kanë thënë që o me atë ose këtu s'ke më vënë ti. Pra, më mirë me ty dhe fukarasë sa pa ty i pasur. Po, e drejt, ja, doli dhe mbreja. Këngë genes. Po. Tjetër kemi? Jo, paga shumë to kishim. Paga shumë to kishim. Mi figurë, suksese njetë dhe mos elçoni veten. Ndërko, ora është 7:00. Kush është zgjuar bujrum? 069-2021-003. Të shnje se për këtët mi amor, la cosa buena, është shumë e bukur edhe rezaton, mi e preqësi edhe sensacion, po zoni saj sweet në telefon, ndryshe nga tjerat, ajo i kalon, zitha i kalon, esta me i rejna. Aman, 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 sot jep më djepa. Aman, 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 të shtin ti këtima. Aman, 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 sot jep më djepa. Aman, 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 të shtin ti këtima. Unë e qeta, të shtin e qeta. Si frimzimin më bukur, qëfë që më fali gjeta. O, unë në qeta, dashtin e qeta. Ajo se para se funit, po e të dhe e vërteta. Ajo s'është për bardhë, ajo s'është i rushë, ajo nuk është Liza, e s'ko sërkushë. Ajo s'është Samanda, s'dafia Silvana, ajo nuk është Dua, s'rita Asriana. Ajo s'është Maria, e Kalo Santana, ajo nuk është Gjilo, as Luana. Ajo s'është Alketa, Shakira në bicikleta, ajo thjeshtë është e dreta e vërteta. Ajo the best, e unë des, e unë des, e unë des, e unë des, po du me shiju. Ajo mu ma këthe njësoj, t'i gëllin, t'i gëllin, t'i gëllin, t'i gëllin. I like it, I know me like it. Si në matë e fatin do rekin në shkru. Me kom bashk, me kom bashk, me kom bashk. Në s'ka deja, po pas ta e në këtu. Unë e qeta, dashtin e qeta. Si frimzimin më të bugur, qëpë që më fali gjeta. Unë e qeta, dashtin e qeta. Ajo se para se funit, po e të dhe e vërtita. Telefonata e mëngjesi. Mirë mëngjes, telefonata. E mbyllë, ja, ka që e mbyllë në spresë e fare. 3 minuta zjatë kënga, maksimumi. Na me bëbë, su që, please, prisni pak, të gjenë që 069-221-003. Telefonata e mëngjesi. Mëngjes, të mëngjes. A, me zërën, se na mbyllë. Alo, mirë mëngjes. Mirë mëngjes, ku shenë ju, ba? Lola nga Tirana. A, mirë lëla. Për temën, Aldo. Po, për temën, urdhëro. Po, mendimi im personal është më mirë fëmia me dado. Më mirë me dado, të thotë, ki parasysh do të culet gjithë tani. Po, përse? Me fjalë gjyshrit duan të jetin e tyre. Duan... Janë të vojtur, janë të lodhur. Po, jo, ta dua është moshe resës, do marrësh dado një 60 vjetare. Po, lartë. Po, mirë, shiko. Dado, në sta më shumë eksperiencë është a që më mirë është, apo jo? Ti si? Kanë ishte e pa kalamajt me gjyshër Aldo, marin, janë të përket, që... Aha. Pasaj kanë ndryshuar koha, dadot
kanë mënyrë tjetër, sot është mënyrë tjetër, pritën e fundit. Kanë shkolle, kanë kështu gjëra, e kuptova, e kuptova, e kuptova. Po mirë, po mirë. Ky është një mendim, ky është një mendim. Falenderoj shumë dashur. Të uroj gjithë të mirat. Të përshëndet. Shëndet e mbarësi. Jemi me apo jo. Okej. Okay. Ndërkohë, dashëm që mos harroni këtë edhe një herë për surprizat. Ne kemi mundësinë, domethënë që për ditë t'i çojmë dikujt një surprizë, domethënë një tortë, një mërcin, një gjë, thjesht një shenjë kujtimi, ose vetëm një ata të madhe. Ideja është ju nuk harxhoni. Keni një numër telefoni 069 2421 005, numër cilin mund të thoni çojni tortë filan personi në Tiranë, domethënë. Në filan vënë nga shpinë dhe nga qëmë të nesmen ose të pas të nesmen surpriz. Mi ato të në thonë ju, nuk është e nevojsh për të ketë gjithë fondi dindi, në? Edhe pas e bep, edhe për qef kotë. Mirë, jemi të di me Albanën në cila ndodhet në... Nuk kam zë, shpirë për të akort. S'kam zë. Për të gjanë? A, tani, pa. Pa. Mirë më ndje si për sëri, të ndodhemi tek kodra i djelit. Tek kodra i djelit, që ka aty? Pa. Kemi një surprizë për Anin, e cila ka ditëlindje dhe mbush 50 vjet. Çfarë thuti? Sot ë? Po, sot. Ah, sa mirë. Po mirë, po mirë, po mirë. Është larg shumë apo jo? Është në katin e katërt. Me ascensor besoj? Po. Po, me ascensor. Ah, në rregull, në rregull. Ndërkohë që njëta Albana telefonata me mëngjesi. Mirëmëngjes telefonata. Telefonat. S'kam asnjë sinjale. Edi, po s'kam sinjale. A, tani pa. Pa. Mi më gjes. Shëndetje. Kushini nga prisni? Nga Flora. Po kushini ju? Elektra. Lesa, edhe një remrin? Elektra. Elektra nga Flora, po e dashur, urdhra. Shëndetje, urime për emisioni. Faleminderit. Emisioni me përqen shumë. Aha. Por unë e me mendimit të më mirë me gjyshen, pas të i... Në qerë dhe dhe të është fëmi, se sa me datë. E marë. Dhe datë doa ushqenë, më falë. Aha. E la aty të ka gardhorja që lozin fëmit, asë mua besë e fëmi së duhet i klasë shpesher, fëmi e të zhvillohet e në të folu. Ato e lën ashtu, edhe hëngri, hëngri, sëngri, si se shikon se e në fëmë. Jo, se ma ka përgjësia, pse pa, do në që film një ke parti. Jo, ka plot dado, pa. Më të i vësh edhe një, ta shikosh. Me qartë. Po ime shiko, ka dado e vërtet. Po ka dhe plot gjyshe dhe gjyshe që e mbysin fëmijën. Në kuptimin. Ja, ja. Dhe se nuk marrin frymë. Ja, ja, ja. A jo kjo, ha? Ja. Dado të po. Gjyshe, ja. Gjyshe, ja. Mendimim nuk e ditë është ti, ma se kam gabim. Jo, jo, ti të respektuar. Mirë, dhe është frenderoj shumë. Albana, arritë po? A, sa mirë. Ha, dhe shalas në shpi. Nisa ora 7:23, besoj në shtëpi të jetë, ma merr mendja. Ndoshta bëndën fushim nga puna, se tani 50 vjetori sot. Okej, okay, presim. Ha, një më qesë. Kisha, të zë një rafi. Mirë më një qesë. Më një qesë. Edhe një qindu bëfsh. Falim dhe i të qonë. Na quan, do në t'i përbëje punët, besoj tani, apo ja? Po, po. E, na quan, do më thënë, për adresa juaj, për të dorëzuar pikri që të lojtorte, shikoj pak. I thamë në kushje, tha do e marrë një pjesë nga torta. Kush po t'jetë mi? Ani? Nuk e di, a me dojë se kam gjithar, do më thënë. Ju lutëm t'a mërë një veshë. Na e thuaj kush i themi, jo tha se e merr vesh nga torta. Okej. Ami. Mund të jetë komshia ime? Po, ç'të komshia? Pse të shkojmë ndaj komshia? Po. Do jo, i kanë thënë se e bëri lidhje me tortën. Në surprizë tjetër më erdhi në mendje se ajo që e prisja, tani nga çfarë tjetër? Ani më shumë merresh ti. Unë punoj në një kopësh. Ah, pa të pas ka shumë. Shkoj mund edhe shumë persona, apo ja? Okej. Okay. E kemi në linë atë personin, në fjallë. Ja, foli, e vetë ma afroj që mikrofonit. A, foli pak. Ha. Alo? Alo? Ani? Alo? Ani? Po?
si e? Mira. Emi, edhe një që të bëpsh. Ani, qofsh për herë e lumtur me familjen, dhe të jesh e gëzuar nga familjet, dhe mira të do shumë. A, sa mira. Atere, edhe një që të bëpsh. Dhe, kalosh sa më mirë dhe mi gjitha shëndetin, mira. Ti, Ani, në regu? Gjithë mirë. Pra thamë, nëse keni surprize, në shkruani në numërin ose edhe merë një telefon 069-2021-005. Sa më shpejt, aqë me telefonatën një mëgjesi. O, një mëgjesi, Aldo. O, ku shi një pristi? Në që u shi në shkruani. Po, në shordo? Ne nga kanë hekë këtë telefonin më borësa, edhe ne nga mas me i po fëmin nga kanë hekë këtë internetin, qa janë të bëhë. Po paguje më borë, sa ka e gjeni, pa të jeshtë paguje. Pa ja, kam paguën, po pëse, sa banë të shë internetin atë. Se di, plak, shkoj interesohë dhe pëllë. Telefonat a një mëgjesi. Dhe me mëgjesi. Ku shini nga mëgjesi? Arbenje. Po bëni? Unë me nej, ma me me gjyshen, sërsa... Me shumë kopështë e më qërëve. Po nuk flasim për kopështë dhe për qërëve. Po flasim për dato. Ma mja me gjyshe, Si argumenton të nga argumentat e tua të shëndoshet së fort? Unë mendoj se ke gjyshja. Po. Ashtë ma mja se... E kuptoha se ma... Mund t'i api një... E del shëtit me ta. Po edhe me dato më del shëtit? Ja. Atje e ke, ma mja me thanë e ke më tujt, kurse me ke gjyshi, e ke për shpari, se me bo më shmo. Po ju, këtë ma thedi mu, këtë ma the, por argumenti nuk e the. Mija me bo më shmo, Aldo, aha. I ka zë djallit ose e res. E qarë. Po. Në këtë noqë? Qa me një me, ma me e për ke gjyshi. Në regull, a, në blaj, të rogjë të mirë. Telebrata mi mëgjesi. Aldo, mi mëgjesi. U shini nga Prishti? Shkëllqimi nga Vlora jam. O, Flori jam, o. Më kënaqe me këtë temë sot një. Që? Sove jetën. Vërtetë? Për së të balit, si gjyshja nuk ka në botë. Aha. Mjatit është më i dashur në botë. Dakor. Unë kam qupën dhe martuar në Italit, co. Edhe kam të dërguar nusën e mban të supës. Dakor, përsa e përket dashuris pa diskutim. Po të tash më e mirë në fakt. Po më e mirë për gjyshen, datot, sa do të mbajnë datot, ka, do marin lekët, do ikin, aqe, që shtyen. Po si gjyshja nuk ka në bot. Po nuk ka përsa e përket dashuris, por nuk përflasim për këtë. Po për kë? Po flasim. Po flasim, jo për dashurin, për t'i mbajtur. Po edhe për t'i mbajtur. Si pra, ti thua që një gjyshe merë vesh më shumë nga po, mjerit e mjive të sa një dado profesioniste? Po si jore. E qartë. A, që shëndet të gjofshat mirë. Shëndet paq, mirë shumë. Okej, bëmi gati për shumë pak momente dashëmi që publicitet për të rikëthyër për së rikëtë në studio, nuk vënojmi. Mirë shumë, vjoj me telefonatër me një mëgjesi. Mirëmëngjes. Ku shini nga Prishtinë? Unë jam Semi nga Durrës. Semi the edhe një? Po. Po dash, Urdhra. Urdhra. Me Anton po prap. Po. Unë jam një gjyshe. Kam 4-3 mbesa, një nip. Me jetë më shumë. Dhe kam qenë mësuse. Ke qenë mësuse, po. Për temë. Them që në fillimet e para është mirë të rritet me gjyshe, ama kur vjen në mosha e kopshtit, duhet të qunë në kopësh, sepse atje fëmija zhvillohet. E qartë. Ashtu. Pra ka nevojë në fillimet e para të rritet me gjyshe, dhe gjysha jep shumë dashuri. Aq më tepër, tash besoj shumica e gjyshëve janë të shkollum. Edhe diskutueshme. E diskutueshme pak. Ashtu. Në moshën 3 vjeç pastaj e çon në kopësh, edhe aty ka programin e vet për profilor zhvillimi i fëmijës edhe përgatitje. Pra të thuaj që në çerdhe më mirë me gjyshër, ë? Po në çerdhe. Aha. Kom dakord, sepse
është më mirë që fëmia të rritet në atë ngrohtësinë e fëmijës. Ne vetë ashtu kemi rritur në çardhë të do shkonim. Prandaj po them, prandaj. Por nuk jam dakord për çardhën. Për çardhën jo, them që të rritet me gjyshe. Dhe pastaj të shkoj. Por gjithmonë gjyshi duhet kem kujdes të agjeronohen me të reja që jetë kopsi. Të po, në regull. Dhe sa për dadën, nuk jam e para, që nuk është ekonomia, është të gjitha njerëzve që të marrin dadën. Dhe e dyta, nuk ka se përse të marrin dadën, kur kopsët janë shumë të pregatitur. Janë në mështu të standarte. Okej. Mirë, mirë, të rëndërojë shumë për telefonatën. Telefonatë të tërë, mirë mëgjesi. Alo, Antoni, mirë mëgjes. Kush jeni nga Prishti? Jam Bilali nga Durrësi, kënaqësi dhe shumë të të prasish me juve. Faleminderit, urdhëro Bilala. O, Aldo, tema shumë e interesante, unë jam gjysh vetë, edhe jam tani me mbesën duke e quar në shkollë. Mm-hmm. Po nuk ka dashurim më të madhë sa të rrisësh mbesat edhe njëprit e mbesat të rrisin gjyshët, të edukojnë, të shoqërojnë, të bëjnë. Po ne... Dado është dado dhe e ka punë. Po ne s'po flasim për dashurin këtu. Urdhëro? Ne nuk po flasim për dashurin, ne po themi se... Jo, jo, po i falë dashurin fëmis edhe kënaqësi merë dhe nga fëmija. Okej, okay, më ki dakord, po fëmija qaj e fëmija, po dakord që e dion për dashurin, po... Po po thëmë si e shumë e mira. Më mira është të rritet të tashoqoj gjyshi dhe gjyshja në shdo hapë, në shdo ashtu. Në shdo apsir dhe i sa jo bëhet madhore dhe rritet dhe bëhet e zonja vetër. Ki e di, okej, okay, ki vendon këshu. Kështë mendimin, palinderit. Në regull e respektoj shumë. Okej. Okay. Mendime tuara, si do që tjenë dashumit që janë të respektuara, kështu që bujrum 069-20-21-003. Ora fikse po, është pa 20, 8 pa 20. Me telefonatën më mëgjesi. Më mëgjesi. Kush jeni nga Prishtini? Më mëgjesi, nuk ju digjoj mirë. Ma merë më ndje, kush jeni juve? Unë jam lana, Ana nga Tirana. Ana, si u këtive ti, mirje? Unë jam një gjyshe, por e kam kryer... rritin e nipit dhe të mbesës se kam vite. Por sot, mosha e gjyshëve tam, ndas të Tiran, ndas të qytete dhe në përfshatra, kanë një moshë të tilë që kanë bërë shkollë, Aldo. Ja. Kanë djeni gjyshët me emisionet që shikojnë të pak në kështu më ndodhi mua. Janë edukuar në emisionet? Emisionet që shikojnë a doktorisht lirën. Aha. Ja, mendoj që e kam rritur në mënyrën më të mirë atë mbesë. Mendon ti? Qartë. Mendoj unë. Qartë. Kur ajo erdhi mosha që kishte nevojë për vizatime, ne improvizonim mësime, shkolla, improvizonim me... Okej, e kuptova. Pra do në titua që... Unë mendoj për gjyshi, sepse gjyshi në këtë kohë janë shumë pregatitur. Pavarësisht, më vjen keq në qoftë ata do kemë mundësi shëndetësore. E kuptova. Që është e mirë, është me ndjenjë. Okej, okej. Kalofë që mirë dhe falenderit. Falenderit juve, falenderit juve. Telefonata e mëngjesi. Mëngjesi, Aldo. Ku shini nga Prishti? Një jam Dritan Arabi nga Durrësi, ju ndjek juve. Titoni, a? Dritani. A, Dritani, po Dritani. Po, dhe sa për te mendojë të flisja. Për mendimin tim, të vjeshtit e në më mirë të rrinë me dadën, sësa me gjyshit. Okej, po si argumentoni të? Këto e argumentoj, për arsye se me gjyshit mi të lastohen, nuk marrë në dretimin e dur, nuk marrë në djenë e dur, ndërsa me dadën, fillon që para përgatitit një që e vogën. Ka regula. Dhe, po, ka regula, ka disiplin. Ashtë një tjetë rritet me disiplin një, me regula. Jo, e qartë. Filloj mi tjetë... Se gjyshi nuk e prishin gjefë të misë. Hamë se e bari, këtë hamë se e thiru, këtë hamë se është i vogël, hamë se... Pra, me pak fjarë ti thua, ka gjyshër që mendojnë që disiplina është ndëshkim? Po, mija që i vogël, më falë, mija që i vogël të filluje me disiplinën, me regullat, është, mi qëllë, për mendimin tim. Me qartë, të respektoj shumë. Mirë i dashur, faleminderit për telefonatën tjetra, mirëmëngjesi. Mirëmëngjes, kush jeni nga Prishtina? Jam Rediani, flas nga Suedia. Rediani nga Suedia? Po. Okej, si u gdive mirje? Atëherë unë, mirë, ju si jeni mirë. Faleminderit, urdhëroj dashur. Unë kam dy fëmijë, të dy. Suedia është një vjeç që duhet shkojë në
në qerë dhe fëmijë. Që një vjetë, që? Që një vjetë, po, sepse prindit angazhojnë, por dhe fëmijët janë ma aktiv. Dhe mësojnë të shoqërojnë, që është më e rëndësishme. Jetojnë komunitet. Shoqërojnë me mos në tyre të jetojnë në komunitet. Dhe janë më të gëzuar, sepse kanë qenë fëmijë aktiv gjatë ditës, dhe kanë ashtu. Prindit i japin shumë dashuri, por... Pa diskutim. Dhe ju duhet shoqëria, shoqëria si të angazhojnë. Edhe rregulli, edhe rregulli. Të premten, fëmijët e mirë flenë në një natë tek gjyshri. Dhe të rejnë të premte i marrin ata nga... Asa. Nga shkëtetja dhe kopsit. E i qarë. Kurse të shkullën, e kam të tezja, sepse ajo ka një fëmijë të vogël dhe këshu rriten me kushërinë, me shokë. E i qartë, e qartë. Dhe me prindë dhe... Pa diskutim. Unë këtë sistem kam... Mrekulli, mrekulli. Mi i dashur, të frendërojë shumë për telefonatën, të rojë të mirat. Ja të kemi në qytetin e Durrësi, të aty është Durrata. Hami këtë se? Më më ndeshë dhe hami më ndeshë. Qa bëjtë ndi? Qetësi se përshonë vërdal, latë e poshë, qetësi që në ka sot, jo si dje, se dje ishe 4 urë, do më të në makinat, kusë të sot, të shetëte. Po ajo rëmu jam i gjesi që qoj fëmijë të kështu në rast, po sonë të me sa duke të në parë dje 4 urë, në thëmë po i qoj më këmë. Kur tua, kur tua. Dhe kështu herë pas herë. Qa bëjtë një? Atër ardo, po e njësë me informacionet e ditë sot, ku kemi të bëjmë në fakt një familje, qka të bëhet vjeri me nusën, duke qënë se zhjen shpesh herë, mi po për shfar zhjen ku e ti për gjëra të kota, se të ndërgjim nusës, që të gatimi, që të robat që lahen, e të tjera. Do më të në shumë i bezdisur, saj që ka plasë sheri ma talë, sepse nuk është duruar më nga ana e nusës, edhe i ka robat që ishte duke i palosur në fakt. A i thështë dhe jo për s'palosën kështu, edhe ajo në fakt ja ka... Shkogan mirë me lafe, mora vesh. Kjeder? Mirë po ka qënë bashkëshorti Aldo, që aty ka qëlluar nuk, se ne shumë e radhë, Aldo ka ikur në shkëpia, por që, po e lusin që të krejt nusja në shkëpi, po të shojnë Aldo. Iku, tjetër që ka? Nuk tjetër që pasaj Aldo, ta të bëj me një djalë të moshës 25 vjeç, dhe këtë fundit në bishte në fakt ishte dashurën e ti, sepse momentalisht është i fejuar, e ndisht të ku shkonte që a bënde, pra u bënd të gjelozë për ishtë të dashurë. Jore. Për dhe ndërko, sepse i ka bërë dhe telefonata në fakt që nuk duhet të kesh person në jetën tënde, sepse ja mund a ishë nuk do të lëve dhe të ishë punë gjatë gjithë kohës. Kotaj, pasaj? Një, po vajza nuk ishë fa të bëjta një aldo, ta denancoj së e rast. Pa tjetë. Apo të thot bëlejzërve të saj, një, dhe ko. Apo të thot bëlejzërve të saj, ndoshta ja zgjidhin këtë gjë, por kam e rakun e bëlejzërve të saj, po të zbrok në një dëm i madhë. Tjetër, kemi zemëna? Kemi në pritje. Pasaj një rast tjetër, Aldo ka të bëj një familjeve dhe kjo, ku një vajzë e moshës 5 vjeqa, po kujdesë, do me ka gjithë kujdesin nga gjyshi e saj, mirë po është edhe nëna në shtëpit, por nuk është mirë mëndërisht, dhe ndërko ka shkuar ajo që ka marrë të mirë në kokës. Cila nuk është më mirë mëndërisht? Nëna e vajzës 5 vjeqa. E jama? Tom. Po pësë që ka? Po së është mirë. Pa kaluar pak, do më të. E thua tje për e thotë mjeku? Përëp se meri latë, gjë e kërë e thotë mjeku. Jo, unë jam. Halo është dhe gjë. Mirë po, ka shkuar, do më të palejen po, palejen e të jemë së vetë, pra të gjyshe të vajtë, ka shkuar të marë të një dhe ka rau në mesë rrugës e ka bërë të një dhe me thënë që nuk unë grinë të më. Mirë po, e kanë parë njerës që e njipën, e kanë marë fëmijë, e kanë marë gjushes. E kuptaj. Pas ta një rast tjetër, Aldo, ka të bëjtë përse e përket qytetit të Durrësit, ka njerës që janë kohen, jo po përse sa reguluar akoma, sepse ka rrugë që latin dhe nuk janë shtruar, dhe Aldo, jo po vajtëm ka shko, vajtëm ka shko që kalojnë të tu e dhe kemi pengesa. Oke, në regullë të mëna, ma të keqet. Bjej pak shkurë që gjatë së mërojnë në njerë, da. Mi arvjojmë. Edhe 9 minuta duhet që orët shkoj 8. Vetëm mund të loj, rritë pa kam një fjarë.
Shumë, me telefonatën një mëgjesi. Mëgjesi. Kush jeni nga Fisni? Monika nga Tirana. Monika, që bënd t'i si u t'ive? Mirë, falem dhe si jeni ju. Për bukuri, hami Monika. Për të imën mora. Bujrë, motor. Mendoj që për miritjen e fëmijës nga anë psikologjike, më mirë është kopshti. Më mirë është përpara, do dhe jo me gjyshin, më me datën të ti. Gjyshin dhe gjyshet janë shumë të mira, por dhe mendoj që janë një ndihmë e madhe për prindrit në këtë kohë që jetojnë. Aha. Por zhvillimin që merr fëmia në kopër, atë nevojën që ka për të ndihmuar me bashkëpunëtarët e vet, nuk mund t'ia japin gjyshërit. E kuptova. Po datot? Për datot nuk do isha. Po pse? Nuk do isha. Po pse? Mendoj që akoma më tepër që në Shqipëri nuk e kanë kualifikimin e durr. E mendon ti? Po. E qartë. Mirë dhe më të frendore shumë për telefonatën. Telefonatën një mëgjesi? Një mëgjesi. Kush jeni nga Prishtinë? Kush jeni nga Prishtinë? E mbyllje? Pa, kopë, kopë. E mirë, e mirë, e mirë, e mirë. Telefonatën një mëgjesi? Një mëgjesi... Kush jeni nga Prishtinë? Jem nga Mehmeti nga Tirana. Mehmeti që bëndi? Si jeni, mirë. Mirë. Urdhëroj dashur. Uroj për to pika që nxerrin televizor që janë shumë të vlefshme për jetën tonë. Ndoshta. Gjithë merat. Rozda, faleminderit. Bani për shurin e premisionin. Po mirë. Ecim neve 069-2021-003. Me telefratën një mëgjesi. Aldo Mirmjes. Kush jeni nga Prishtinë? Osmani, ju përshëndet nga Tirana. Respekt, Osman, si jeti mirë? Mirë, po ju? Mirë. Ha, mas përna? Gëzohem. Më fyllaj. Si ndjede me temën, aha, të citoj qik qajupin unë. Me sërojnë në foshnjët që dimit dashurje gjyshërve dhe për këdhe lit. Qajupi këtu e... Tjetër kosë, të thënë. Mirë, gjenëm, po gjithashtu dashurje me të po ajo. Po, okej. Okay. Përveç që edukatët që mund të japim prindrit, sepse gjyshërit kanë eduku prindrit e asaj një që është i vogël. Edhe? Dhe në që fëse jonë ato të knaqur, leta besojnë prindrëve të vetë, dhe më thonë gjyshërve, të minë. E marrë. Unë nga eksperienca ime, të minë ti me kom që në kopës pa drek, 4 orë. Pa drek? Po, pjesën tjetër e majnë të majnë të ime omë, dhe më thonë gjyshë e vajzës. Tjetër kohë atërë, më sarohë. Të shti, do të t'i përshtatim i qikë si mas mundësive dhe së pas dëshirës. E qërë. Po, ma mirë gjyshit të sa dato. Mendimi dhe, masane, kopshti. Kopshti. Morë edhe... E mora me shumë. Katën mes... Në regullë, do të falenderoj shumë dhe telefonatën rofës. Telefonatën e mëgjesi. Përshëndetje. Respekte, ku shini nga Fisni? Jam Abdil Kaloshin nga Sina Biber. Edhe një vetëm emrin desha? Abdil Kaloshin nga Sina Biber. Adidi, a? Po. Okay. Urdhër Adin? Zotër i Klodik, ku kam qenë 10 vjeqë kur bo muzeumi në Sin, i Gjergj Kastriotit. Edhe qa pas të? Edhe në ashtë premtu... I kërë në gabim, dha. Ashtë emision tjetër kërë. Në regull. Ndërkohë, të dashëmi që i bjetë kemi shumë pak momente publicitet, për të rikëtyrë për cilidu në studio, nuk vënojemi. Mirë shumë vijojmë me... Po, telefonatën më mëgjesi. Mëgjesi. Kushini nga Prishtinë? Une jam e Gjavlin Prendi nga Lezhë. Gjavlin, si e ti? Lerit në shkode, ja. Po shumë mirë. Si e ti, mirje? Mirë ke. Shyqyr, urdhëroj dashur. E, tjeshtë, ka të për temen. Po, urdhëro. Do,
Ne, ja ule të në televizorit tash. E kështë që, ej, po, gjyshi, normal që shpirtin e koke mjeve, që unë kam e gjëtë njipa e gjëtë mesa. Dekord. E kështë që, gjyshi, si do t'i tjetë, ati gzumë, po e, jo, kurse se e bane dada e ashtu, po, i mësën njërë tjetër, kuptat. Po mirë shumë. Jo e ma mirë në botë ashtu. Pra ti mësën dada të dy? Po, fix. Në regullë. Falenderoj shumë i dashur për telefonatën, dhe më lejo të urojë gjithë. Mirë, provojmë telefonatën tjetër. Mirë mëngjesi. Mirë mëngjes telefonata. Ah, okay. Në regullë, në regullë, në regullë. Mirë shumë. 069-20-21-003. Sa më shpejt, aq më mirë. Themi për sëri të dashur shumë miqtë në studio, me të ftuarën për ditën e sotme. E kemi bërë tashmë tradit që her mas here ne marim në studio pikërisht Dilta Abdylin, që është shefja, drejtoria dhe e dhomës kombëtare të ndërmjetësve. E dashur mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes të gjithë qytetarëve që po na ndjekin. Qytetarët kanë një mihalle, ne do të thonë na shkruajnë një email e jo mesazhe kështu, edhe kur grumbullohen një sër problemesh, sa ti themi ne merrni zyrën e ndërmjetësimit, i themi, "Ok, marrim dritën përsëri këtu dhe i sërim këtë temë." Domethënë, ka shumë këtu raste e dashur që i kanë shkruar në lidhje me jetën në komunitet, në pallat, për shembull, të parë në pallat ka problematika të ndryshme që mund të zgjidhen nga fetë banorët, ose mund zgjidhen në mënyrë ligjore dhe një prej tyre është dhe ky rasti, komshiu që i bën punime në shtëpi, që ka marrë dhe leje, është në rregull, më thënë vetëm. Në rastin e fundit do të shpesh i bën këto punime dhe bëhen ditën e diel, por edhe në orarit papërshtatshme, se barit kur vjen ustaja ti. Tani familja gjithë mund të ketë shtëpi, mund të ketë moshuar, hajde gjë, mund të ketë smur. Shumë bëhen pa ndryshme. Tani në konflikte të tilla që janë të rëndomta. Po. Çfarë ndodh? Si zgjidhen? Këto konflikte që janë dhe, jo vetëm të rëndomta të përditshme, po ja, kanë dhe një kosto të ulët, kështu që po të marrësh avokat dhe shkosh në gjykatë, është mi fjalë jo vetëm një dëmtim ekonomik i dytë, por zgjidhjet janë shumë të gjata sepse ose, proceset gjyqësore zgjasin me vite. Në fakt, kur e thua kështu, po, domethënë, e për çfarë merr avokati këtu për një gosht? Kupton? Pra vlera është minimale. Mirë, po, halli është hall, sepse po ja nxin jetën. Pikrisht. Nuk i flet fëmia. Prandaj ka lindur dhe ndërmjetësimi, që është një zgjidhje jashtëgjyqësore, është shumë e shpejtë dhe shumë pak e kushtueshme. S'ka nevojë që të palët marrin të dy nga një avokat, nuk ka nevojë fare ti drejtohen gjykatës dhe zgjidhen me ndërmjetësim. Janë çështjet e pronave, çështjet familjare, tregtare, bizneset vinë janë të parët biles, aha, që kanë ardhur, janë çështjet penale, të miturit, pra të gjitha llojet e konflikteve zgjidhen me ndërmjetësim, sepse është kjo zgjidhje alternative. Të dalim po, të dalim ke rasti konkret. Për këtë arsye ne kemi lidhur marrveshje me bashkitë, sidomos me bashkinë e Tiranës, por dhe me bashkitë e tjera, aha, por bashkia e Tiranës e ka më të rregulluar punën e administratorëve në pallate. Dhe gjithmonë, dhe ne kemi bërë një takim me njësitë administrative të ndryshme me këto administratorë. Pra këto janë të parët që mund të mbledhin konfliktet ose mos themi konflikte, po grindjet ose këto mos marrveshjet midis palëve. Prandaj qytetarët kur kanë një mos marrveshje midis ke ky rasti që bënte po, donte të bënte rregullime dhe krijonte shqetësime, atëherë ti rregullime me leje. Po sigurisht, pra në fillim ky qytetari besoi un ka shku vetë tek kjo familje që bën rregullime dhe aty nga ngritja e zërit lindin konflikte. Jo, unë kam male, ky tjetri thot, po, më prishe gjumin, kam fëmijë të vogël. Dhe në këtë rast njoftohet administratori. Administratori na thërret ne. Dhe një ndërmjetës, jo vetëm që bën zgjidhjen shumë të shpejt, por rregullon dhe marrëdhëniet midis palëve. Në fakt kur e dëgjon kështu thua, bëhet kjo si me magjin ose me shkopin magji. Po, sepse ndërmjetësimi jo vetëm që zgjidh konfliktin, por rregullon dhe marrëdhëniet midis palëve. Pra, ne kemi metoda të ndryshme, jemi të mirë trajnuar nga ndërmjetës ndërkombëtar në fillim, por dhe nga
pra që të gjejmë gjuhën midis pra komu... sepse çelësi i zgjidhjes gjithë këtyre konflikteve është komunikimi midis njerëzve. Pra ndofta një komunikim që ka, pra i ndofta ky komshiu që thoni ju ke rasti, i ka thonë kam leje dhe bëj ç'të dua në shtëpinë time. Unë shpëtimë jam. Dhe pikërisht kjo fjalë ka sjell një ngritje zëri apo një shqetësim ke pala tjetër që sigurisht ne jemi dhe shqiptar pak gjatë nxehtë. Normal. Tip singuini dhe fillojmë dhe bërtasim, pra lind një konflikt dhe ngrihen, acarohet situata kokfare. Rasti tjetër që ndodh rëndom nëpër pallate është kur banorët për shembull, nuk paguajnë te administratori pastrimin ose ashensorin ose pompën apo dëgjon tani s'po kujtohem. Dhe ndodh që administratori ja pret ujin te robit. Ose i blokon ashensorin. Po, në, se uj nuk ja prendot, sepse ka lidhje me UKT-n, po, ani, shiko, to janë shërbime, ne duhet të mësohemi me shërbimet komunitare. Pra, ti kur jeton në komunitet, ke të drejta dhe detyrime. Pra, shu si kundur ke një konflikt dhe shkon ke administratori, ja kërkon, si do mos ke tjerë në bashkinë e Tiranës, se bashkitë e tjera nuk e kam përgjësishtë, por pra përveç se shkon ke të drejta, po ke edhe ca detyrime sepse ti duhet për mirëmbajtjen dhe administrimin e shkallëve, pallatit, pastrimit, ke një detyrim. Kështu që fillon këto, edhe këtu kemi pas raste që kemi pas biles më shumë konflikte midis banorëve dhe administratorit, për të cilat i kemi zgjedhur. Unë duhet t'i them dhe qytetarëve, të fal ADS, ambasadës austriake, ne për këto zgjidhje, që janë zgjidhje shumë të vogla, ka një, pra nuk ja vlen që të investojmë shumë. Po pra, atëherë këto janë falas, sepse ne kemi hapur zyrat në Elbasan, në Vlorë dhe në Durrës. Në Durrës nuk para vinë, po në Vlorë dhe në Elbasan, qytetarët vinë, po vinë sidomos edhe studentët e këtyre qyteteve, se ka dhe, si janë në banorë, tu janë dhe studentët që kanë, mund të ngrindje në administrimin, ke një qyteti studentit në Vlorë dhe në Elbasan. Ky që e kanë falë, sidomos pensionistët. Që le ta përdorin të shërbim, sepse shërbim shumë i shpejt dhe kanë zgjidhje. Por më e rëndësishme është, sepse rregullohen marrëdhëniet midis palëve, gjë që nuk e bën zgjidhja gjyqësore, sepse në gjyq njëra palë fiton, njëra humb. Edhe një gjë, kjo tani taraca e pallatit. Po. Në prozit kujt? Tu kemi, po. Kjo është në si pjesa poshtë e tokës dhe pjesa e taracës, pavarësisht se banorët e katit fundit mund ta përdorin si përdorim privat ose vetjak. Po. Ajo është në përqindje, janë në kontratat e përshkruar të gjithë banorëve, është sipërfaqe e përbashkët, është ajo 7-15% të sipërfaqeve të përbashkëta. Shumë konflikte kemi pasur sepse ti e ke sipërfaqe të përbashkët. Po ato që banojnë për shkak tek pallatet e vjetra që janë katë fundit, ku prishen këto fuduj. Po, atëherë banorët kemi pas 3-4 raste të tilla, nuk fusin për mirëmbajtjen e taracës, për izolimin, po. Në këto raste kemi zgjidhur, ne kemi pas shumë raste në Vlorë të tilla që i kemi zgjidhur me ndërmjetësim. Sigurisht. Jemi drejtuar dhe bashkisë sepse për ato pallate, një pjesë të këtyre shpenzimeve duhet i fusi edhe bashkia në mirëmbajtjen, po 70% duhet i fusin banorët. Kështu që kemi përdorur nëpërmjet metodave tona zgjidhjeve me ndërmjetësim. Rast konflikti është ky tjetri për shkakun. Komshiu të katit sipër i është çart tubacioni dhe lagështia vjen drejt te muri im. Po. Kush pari para u murin mu? Sigurisht që edhe këto janë probleme të përditshme, po dhe të shumta që na kanë ndodhur, po. Dhe kur vjen ke pagesa, gjithë shqiptarët tërhiqen. Edhe pra banorët. Tani, përderisa një ti ke sjell një jo vetëm shqetësim, por ke sjell dhe një dëmtim, i cili mund të jetë dëmtim ekonomik, qoftë dhe ndërtim dëmtim të lloje të ndryshme, është detyrimi i të dy palëve që të futen në marrëdhënie për të që këtë shpenzim ta ndaj në përqindje, për shembull, sa ka ndodhur për efektin tuaj dhe sa ndodh për efekt të banorit të dytë, i cili mund të ketë dëmtim sekondar. E qartë. Te një pallat, kështu që nuk është i ri, është i vjetër. Po. Ka bën njëri një si biçim kolibe kështu të vogël. Lart, po. Ja, aty thotë që ka me leje, mund ta ketë me leje. Po, po, edhe mund ta ketë, mund ta ketë legalizuar. Tani, na ka bllokuar hyrin e shkallës të banorët. Atëherë duhet urgjent marrë një ndërmjetës nëpërmjet administratorit të pallatit dhe duhet gjetë zgjidhja patjetër. Sepse
si në rastet e mund të jetë me leje për karrocën e nipit. Ta ketë marr sepse kohët ndryshojnë dhe kushtet ndryshojnë. Pra për qëllime publike mund të prishet për të bërë lulishe, mund të prishet dhe një shtëpi, po mund të prishet dhe kjo kolibja lart që thoni ju, sepse apo poshtë mund të jetë përpara sepse përdoren për qëllime publike, kështu që është edhe rasti që na shkruajti njëra, po? Tha që të është çartubacioni. Po. Durave zeza dhe bloku buseta. Tani unë jam katë parë thot. Po. Asnjë nga këto banorët sigurisht jo vetëm nuk pranon, por nuk e fillon, pastaj banorja duhet marrë direkt UKT-n. Banore. Po, sepse ajo është e para që ndjen shqetësimin, po. Dhe nëse nuk e zgjidh shpejtë me UKT-n për një shërbim shumë të shpejtë, sigurisht për t'ju drejtuar një shërbim privat, ne akoma nuk e kemi të shërbimin privat për urat e zeza, dhe në këtë rast duhet marrë një ndërmjetës nëpërmjet administratorit. Pra, dhe ne futemi këtu midis UKT-s dhe administratorit të pallatit. Pra ka halle, halle me pak. Po, ka lloj-lloj halle që janë halle të përditshme të qytetarëve, të cilat mund të sjellin konflikte zënie të vogla në fillim, po që mund të shtohen dita ditës dhe mund të sjellin pasoja të mëdha. Të dashur miq, keni dhomën kombëtare të ndërmjetësve, ku janë 112 ndërmjetës në gjithë Shqipërinë. Kërkoni dritën aty të japi dhomë. Okej. Dhe këto 112 ndërmjetësit të tjerë. E dashur, faleminderit. Faleminderit dhe ju. Dhe do grumbullojmë këtë halle dhe do të racim prapë. Patjetër. Sidomos tek çështjet e pronave. Patjetër, është halle, mirë. E dashur, faleminderit. Sepse marrveshjet tona që janë titull ekzekutiv ekzekutohen direkt, jo vetëm që lidhen 1 deri në 30 ditë, por regjistrohen direkt në hipotekë. Më shpejt se sa një akt notarial apo një vendim gjykate. Mirë, zemër. Shumë faleminderit. Shumë faleminderit. Rrofsh.
herë me telefonatën e mëngjesit. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. Aldo, si u ndihve? Mirë. Si jeni juve? Më falë që do të shqetësoj sepse mundësia për të kapurin çike vështirë. Ajo zonja nuk zgjidhi asnjë gjë dhe nuk e zgjidhin kot. Bashkia nuk i mbështet për asnjë. Mirë, kërë, o shpirti. Kemi te... Jo, të temun, jo, tu aja pizë. Avash. Ne kemi tem tjetër shpirtu. Mungu... Jo, po plisa ajo. Ujo. E pavatane. Po shko të kë... Bashkia... Moj zemër shko, shko të kë dhomën ndërkombëtare ndërmjetë. Kemi leksin. Ciao, shpirti. Kusë po zgjove es, shnet atere. Mirë, po jo mëse... Të lujnë nënqë. Mirë, të dashëm i që ne vjojmë me temën. 069-20-21-003. Në të momente do përpiqemi me gjitha forcat të kemi shumë pak momente publicitet për të rikthyer për sëri këtu në studio. Vjoni për të prenotuar. Nuk vënojemi. Ok, mirë shumë. Jemi më në fund me zogun e të nga. O, zogu. Aldo, mirë mëngjes, i dashurim, ju kërkoj ndjes, gjëra që ndodhi në një transmitim të drejt, për drejt e se jemi live, jështë i shumë programe të tjera, që janë në registrimi, da. Ej, qërë ndodhi më rëburse? Pa. Ore, qëtëso, qërke? Jo, dhe më dojtë të më dëgjojme, ku më morën ato, unë isha gati, po këta iPhone-at janë shumë defektos dhe shpirti dhe më ngeci ta që dhe momentalisht, po vapova me vrap, nuk ishte asë një servis hapur për kokën e mamas, dhe mi që mbajtimon jam doli numri Albanës, dhe që asonte për shpirtin e babaj, se nuk më dili numra ato dhe, ma që do thoshe që se ardë zogë më punë, dhe koj që unë i shpeti programin e ka me shumë pasion, si dhe do me thamë të mfiruimin e mbajtë të ditës. Në fakt, ajo dovemi drejt për drejt për drejtoria. Se kuptoj fare të problemin që më thua, zuz digjë, shë pa më thua. Pra, atërë, me pak fjallë, ti kryove gjithë për shtjellimin, apo ja? Si? Ti kryove gjithë për shtjellimin. Jo, nuk... Atërë, janë gjëra që ndodhin... Jo, s'ndodhin, jo, një minut, një sekunda, me që e rrisës mame... Po, nuk ndodhin këto gjëra, pse ndodhin? Vetëm me ty ndodhin. Jo, me shiko, unë janë nga punëtorët më shëmbullar. Ja, nuk më shëmbullar. Indershëm, po e kemi parë njësa herë. Jam indershëm, temër. Të lutem, tek unë nuk ka asë gjithë të jashlishma, apo jo korekte. Dhe jam një përfaqësuesi rrugës moral. Edhe një që përfaqësuesi ti? Jam një përfaqësuesi rrugës të ndershme, i rrugës morale, dhe i vetëm të vërtetës i dashuri. Ko kraj mashtrus, të vëllën, imagino si sjerdi kjo botë. Po ishe një përfaqësuesi i rrugës të moralit, do kjo të rekonë, ka ardhë dita e qamedit. Sot, jemi veshër. Sot, 17 tori, si njëhet ndërkombëtarisht, si ditë, kujto pak, 17 tetori, apo 18 totale shtiore? 17 tetori. Pa, 17 tetori. E pashtë temë një dëtë për dadot. Po, pra po, e pashtë të ndoj që atëm. Mo zotëri, dhe njëherë, digjo pytjen. Pra, pytje thashtë, si njëhë gjithë bota, një kërishë, 17 tetori 2024, si njëhë, si ditë? A, më zogu? Atere, me që imi ke bota, kemi shumë negociata për të hyrë në bëezem. Morë, zogu, dhe njerë pytin pra nga fillimin, se s'ta bëjmë, ki përshështë. Po, pa të digjoba, po nuk kam shumim po për këtë pjesë. Nuk kam... Edhe njerë, 17 tetor 2024. Në këmtare datove, e di, dita në këmtare datove, zema. Si njëhet kjo ditë në gjithë botën, 17 tetor 2024. Po për i qatë me të tërë, në tashtë ju në di që 17 maj, dite mërkomtare kunder homofobis, po 7 me të tërë nuk e di që ta. Po jo, moj zotri, atere, 17 tërë 2024, njëtë në gjithë botën, si ditë e jinte. Si? Si ditë e jinte, më burë. A, po e jinte, sot. Po e vra? Ditë e jinte, në fatë, po. Ka filluar qarkullimi prej disa orësh të para të janë pensionistët që vazhdojnë tradicionale blerje në gazetave, zemër, si dhe ato e se janë të para kota rakit,
Po, gjithashtu dhe qendër rrugës, qendër rrugës, me shpresën se gërmojnë në pra ato koshat për të ngrënë diçka teksa në fakt jemi drejt për drejt, shumë pra drejtorisë përgjithshme politikë të Tiranës në Mysgjimshu, nuk ka probleme, këtu bëhet më së miri puna dhe trafik nuk paraqitet. Në teksa në fakt do të kaloj sepse vjet re një shtrenjtësi e jashtëzakonshme e hyrjeve ditore, por edhe ja vore kjo për faktin sepse janë të shumë të huaj që vinë për ndërhyrje dentare si dhe estetike në vendin. Zoku, por si dhe sa, pa. Që këte e tutje, do të presin orën 7. Pa tjetë, urra. Se ka kuptuar akuma që e thash, po, përënëci, në 7 mëngjesit, zoku. Je i pari që do na shlirosh ditën. Okej, okay. Mirë, shtriu pak nërko, vjojmë 069-2021-003. Okej, okay. Atëherë, në këtë momente jemi me Armanin ton të mjëzeqes. Ja ku është, me gjithë tutën që ka veshur. Hava, Arman? Mirë, me gjithë nga mjëzeqes. Qa bëtë ndemo? Mirë, mjëzeqes, mirë, me sot banohet e mjëzeqes duke në pak entuziast dhe duke në një farë mënyre si liku të kënaqur, sepse si pas tyre thonë që po ecin mirë me të mbjellat e tyre, ndryshe nga vjetë për shembull që... O, ka ardhë mirë me lafë? Kishin disa për më... Si? Ka ardhë mirë të mbjellat, kanë ardhë mirë. Po, dhe thonë, si pas tyre thonë dhe më thonë që ato bimë që gacmoheshin nga insekte të ndryshme, tani me përpjekjen e tyre dhe me këtë fatje, po mundohen që ti mbrojnë. Sot, çka gëzoni dhe festoni sot e njëte, 17 fetor? Sot, në fakt, ne do festojmë ditëlindjen e një nga rapperëve më të njohur që është Eminemi, normalisht që dhe më thënë shumë prej brezit tim dhe jo vetëm e njohin atë si një revolucionar ndaj hip-hopit edhe rapit, sepse normalisht që përgjithisht... Në qofë se Eminemi ka qenë revolucionar, që thua ti, po Tupaku që ka qenë? Edhe Tupaku, por dhe më thënë ky është krahasimi, pra sepse përgjithisht dhe më thënë rapi bëhi nga njërësit me ngjyrë, njëhej si një nga zhanërat që më tepër e bëni njësit në qyrë. Nuk e të gjojë që tash, vazhdo në fletë akoma. Se gjojë e fare që tash? Jo, nuk e gjojë. Vare, iku. Tani, tjetër përveç Eminemi, do më thënë, kalojmë të nga klasikja, nga pianoja. Ti i mërë vesh gjitha, vë? Nga klasikja, së kryshtë, po, më sarëm dhe qëmimin që mori në Tereza. Të në që bërë gji, e mori qimi... Po, nuk e arrojmë, nga klasike, hajdojmë, për vjetori vdekjes. Ati që shkroj dhe lojti nokturnin. Hama? Ati që shkroj, ka shumë që ka shkruar, dhe... Sa e sa sonat? Polako i famë shumë. Sa e sa? Hama, Polako i famëshëm? Polako i famëshëm. I famëshmi? I famëshmi, i famëshmi. Po më fjellë emri. Emri. Pusha? Në më piano. Frederik? Frederik. Ha? U afrove? Jo, po i gjithë që qarë Frederiku e ka. Qarë Frederiku e ka 7-ën, model 56, po një qarë Frederiku e ka, thot. Po nuk është Frederiku jo, në po dhe... Unë thash po lakë për t'i zotëri, i famë shë... Po lakë për t'jam pra. Dhe nuk të më zhjen, dhe më thënë në shtëse një kohë pa gjuar le temi, në më nishtë të bënë pak... Si muzika mbalë mëndë, e mbalë mëndë. Për piano ka shkrujt shumë kështë, Shqamet ka shkrujt, sonata e shkrujt, nëkturni. Po prana. Tani, ha. Ka bërë... Ka bërë zepra, dhe më thënë që përgjistisht shkrujnë atë romancen, shkrujnë
Tashurin. Domthon, ti e di dhe po fletëm e pa jam shtjell kot. Dali ku dali. Jo tani ku dali po, unë domethën nuk po kujtohet fikse. Imi si personazh, po ti duhet më kujtojm diçka. Mos e thuaj fikse, po thuaj me pavarësi, ha. Ase brezi jot do ta njohë po. Brezi jot pak. Po për kishim të kujtoj, në më thëmë fix. Po qatë pengon në tonë? Pengon kujtesa? Pengon kujtesa? Po koha, pa e gjua, lecemi koha. Apo... O asë të rëtë plasë është më? Apo jyre kësaj valë dhe zdejt do të një? Jo, nuk të nërë fare kësaj valë dhe nuk të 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 Vetë vepra që po luhet tani, është një vepër domethënë që si quhet? Është e djuar diku, qoftë në një radio apo qoftë domethënë ku fikën në një ambient. Cila radio më burr? Cila radio? Përveç Radio Tiranës, s'e ka thënë njëri këtë. Po dhe dhe ambiente, dhe më thënë këto janë këto ambiente, dhe më thënë që shprejnë pak romantizm dhe në momentin që ti futesh, kur do mësosh, qohet. Kur do mësosh, ti është sinqert, thuaj se njoh fare dhe s'kam lidhje me muzikën. Po thuj më burr. Jo, e kam dëgjuar më burr, e kam dëgjuar për të dëgjuar. Nuk po them, domethënë, nuk thashë e njoh mirë, po për të dëgjuar, stili melodik e kam dëgjuar. Pam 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 pam. Frédéric Chopin. Frédéric Chopin. A të shkodë mendja në botë, apo jo? Dite, jo, me thënë të drejtë, një shkonte, por e gjuar është ti si vje melodike, është gëqa e gjuar. Ndrej mua, vete. Frédéric Chopin. Me e dëgjoj, pako? Me e dëgjoj se të bënë njëri. Mundo, pa tjetër, gjej me shazame me gjera, shu si të gjenë ti, në YouTube ke pa fund. Dhe janë relaksuese. Jo, më janë, si janë relaksuese, se vetëm tjetë gjënë muzikë me relaksu. Jo, la, mendo. Pra, vërdeto që truri përdoret, jo thjesht për të ndarë veshën një tjetëri. Kam funksionit në ndryshë. Po, kur temu relaksu se temë kuptimi që të vëtane i qëtësi, se që ti të fjellohesh nga nga vjetë të standet. Se ti dhe s'pushon më rëburë, mi që ke kabim, po ti vazhdojmë prape të qeronë. Po, bëj një menopauzë, qipo, bëj një menopauzë. Mendoje. Oke, Frédéric Chopin. Ecim, do t'ja. E la me... E bëjmë bjude? Mos. E mi s'ka përshqenje punë. Ndërko, të dashëmi që jemi afer fundit programit, që nuk e di, javlen apo jo për të marrë dike, për të folër. Edhe unë, tam që ja, se javlen. Kështu që... Okej. Ja ti presim në sekundat e fundit. Me gjithë smet. Presim në sekundat e fundit. Alteroj, në për nota që në pentagram. Jo, si le thonë. Arestoj, vetën time se kam bërë më ka. Ty të dashuroj. Lartë të sloj, digo tjetër para vetës. E di, gabim bëj. Bushkin moj të egzistoj. Kam fuqimë, jam të mirë. Lash në gjam, një mesaj. Të të shtup nga këtë pejsaj. Sot të kam, veç imaj. Një pik të nga rash. Vrava, ta shurin e vrava. Dhe shava, branda. Ma lepi në pranga, më e pakta. Ty undava vrava, ta shurin e brava, dhe qava Mlerë të të prekum pak, zemër mlerë të të prekum pak. Jo nuk jam të shtak, as nuk jam më burat sak. Se të këndosht të qanë, shpirtin e kom bo unë gjak. Êshtë e fundit nat, jo nuk jam paranoja. Sa më kje dërmu, ti më kje
nëm blersu E na ke maku Lash në gjam Një mesaj Të të shtuk nga këtë pejsaj Sot të kam Veqimash Një piktur nga Provojmë, provojmë telefonatën, më mëgjesi. O, më mëgjesi. Kushin nga Fristi? Mondi ka Tirana. Ha, më Mondi. Do që krito, Aldo? Mirë. Mashallah, mashallah, na heshti, stresin vada kur e kem vjuset, na ulova me lape, me budalishe, vesh, që ke këtë emision mjesë dhe. Aha. Mondi, si tu? E kem që antisës e këtë emisionin tatë. Si tua? Unë e them, përmëni, më them, më mirë me datën. Më të thosht i pse. Ha, të themo pëse. Qyshi nuk e prish asjerë. Pe... Qyshi nuk e prish. Kuse data edhe ja prish. Kalemon e prish dove, mës me ja prish, aha. Da, duka regula. Duka regula, është nëjshej. Përmenimin tëmë, zë mune. Gjithmonë përmenimin tëmë, pa diskutim. Unë përvede në time, mu ma ka rritë tunin baba. Mhm. Po, ma mësej shumë kesh, ma mësej me lekë shumë. Më lek. E kuptoj. Më mëse me lek, a disa ja kam pa shemin dhe sa dolin njetë për vetën e vetë. E ma, pa të jetë... E tonë të lek. Ti thume datë, o? Unë jam për datën. Në regullë, e falenderoj shumë për telefonatën. Dhe vetë të telefonatën, bjetë mbyllë program për ditë sotme, duke i juruar gjithë shëndetin, trut e kokës në vënd, për e nas pak më një andë një ndetin. Kalof shimier, dhe me kesmen të dëgjojmi, e shikojmë sërish nesër në 7, pa një minutë. Tung, tung.